Sezoni ri sportiv 2019-2020 për sportin e voleybollit ka nisur me ndeshjet e Kupës së Federatës Shqiptare të Voleybollit dhe ky start ka qenë shumë i mbar për Kuqiblut e Vllaznisë, të cilët mbrëmjen e së dielës fituan në Pallatin e Sportit Korçës Kupën e Federatës. Skuadra e drejtuar nga trajneri Ermal Kraja ka treguar se vazhdon të jetë ajo që ka qenë vitet e fundit, kampione dhe pretendente e vazhdueshme për fitimin e trofeve. Në fakt, për para ndeshjeve të kompeticionit të Kupës së Federatës, Pakushë llogariste Vllaznin si pretendente, kjo edhe për faktin se nga gjyri i saj këtë sezon janë larguar dy titullar shumë të rëndësishëm, si Gjoklej dhe Loshi, të cilët preferuan ofertën e ekipit Shiakas Erzeni. Dhe aq më tepër kur në këto finale, për arsye shëndetësore, me skuadrën nuk ishte edhe pasuesi kryesor i skuadrës Kola, por kjo nuk i pengoi djemtë e talentuar shkodran të bëjnë më të mirën e tyre. Me dy mjeshtra më shumë përvojë si kapiteni Nikolin Qafarena dhe Ditmir Rashketa, duke pasur në krah lojtar të tjerë cilësor si Çekini, Jukni, Drinazi, Preka, Talaj, tekniku Ermal Kraja sfidoi kundërshtarët. Fillimisht mundi në gjysmëfinale Tiranën me rezultatin e pastër 3-0, ndërkohë që në finale është ndeshur me ekipin e Partizanit, një rival ky i kahershëm për Kuqiblut. Ndonse të kuqët e Partizanit e nisën mirë takimin, duke fituar setin e parë me shifrat 25-18, formacioni Kuqiblu arriti ta kthejë ndeshjen në favor të tij. Gjithçka duket se është vendosur në setin e dytë, kur shkodranët e fitojnë ato me pikët shtesë 29-27, duke u barazuar me sete 1-1. Loja Kuqibluve vazhdon të jetë mjaft e mirë, gjë që shpërblehet në vazhdim edhe me fitimin e setit të dytë me shifrat 25-23, ndërkohë që i katërti fitohet disi edhe më lehtë në shifrat 25-20, duke fituar të gjithë ndeshjen me sete 3-1 dhe kështu duke u bërë fitues të trofeut të parë kombëtar, atë të Kupës së Federatës Shqiptare të Voleybollit. Një sukses ky që përpos emrave që përmendëm më lart, ka brenda edhe një brez tjetër të ri, si Gersi Jula, Aron Dibra, Noeli Sokole, Gentian Zurraj, Esmirald Peraj e të tjerë, që sipas trajnerit Kraja janë një garanci për të ardhmen e Vllaznisë në voleybol për meshkuj.